Gjyqësori është vatra e korrupsionit dhe mosdhënjes së drejtësisë, por edhe arsyeja kryesore se pse korrupsioni në Shqipëri cilësohet si endemik, njësoj si sëmundje ngjitëse që prek shumë njerëz, por edhe që penalizon të tjerët. Dhe për këtë arsye, ndërkombëtarët kërkuan me urgjencë nisjen e vettingut. Arsyeja e korrupsionit galopant është emërimi në gjykata të personave që në radhë të parë kanë arsim profesional të mangët, të njohur si gjykatësit e plepave, apo gjykatës që shkollën e kanë bërë me korrespondencë. E më pas ata që korruptohen dhe i japin vendimet sipas interesit financiar të atyre që ofrohen për të bler drejtsinë. Këta gjyqtarë kanë marrë emërimet nga IŞKLD, një organ kolegial shumë i diskutueshëm për vendime në mbrojtje të gjykatësve të korruptuar, por edhe i përfolur për emërime politike apo me interesa financiare. Vettingu ka rrëzuar shumë nga këta gjyqtarë, por ende në sistem ka shumë të tjerë. Ky është Flamur Kaplani, gjyqtar në gjykatën e Tiranës. Zoti Kaplani ka bërë karrierë në sistemin e drejtësisë nisur nga një diplomë juridiku të marrë në vitin 1997, ndërsa ka ndjekur me korrespondencë studimet në Tiranë. Kush e kujton vitin 1997, trazirat pas rënjes së piramidave mban mend që shkollat dhe universitetet u mbyllën. Megjithatë, zoti Kaplani nisi të bëj karrierë duke arritur deri në Këshillin e Lartë të Drejtësisë në vitin 2010 me mbështetjen e ish-kryeministrit Berisha dhe për disa vite qëndroi anëtar në këtë organ, në kohën kur KLD mbronte me fanatizëm kolegët që kishin problem shumë serioz me ligjin apo pasurinë e tyre. Zoti Kaplani ende nuk e ka kaluar provën e vettingut, ndërsa ashtu si gjyqtarët e tjerë, po verifikohet edhe për pasuritë dhe të ardhurat, por edhe për aftësitë profesionale.